Mirëmbrëma, mirëseerdhët në Shqip. Sot është e martë, edhe është një nga ditët më të nxehta të korikut të vitit dhe të shumë kohëve që ne kemi kaluar në tokë. Apo kam gabim, Sonja Cara? E, jo, s'ka bim vërtet ditë më nxehtë sot. Jo, do të thënë më duket mua që kaq vite kam në mbi tokë apo juve që keni edhe ca më shumë. Është ditë nxehtë sot. Kaq të nxehta e të rralla kanë qenë, po edhe ditë nxehta beharika. Ka. Sidomos korriku. Sot e gjetë të marrash. Sot e gjetë. Sonja Cara, po të sot e gjetë nuk u merri dot nesër që ndryshonte koha. Po unë nuk po duroja dot në fakt që ta njeh. Nuk do flas për motin sot, do flas për diçka tjetër. Do flas për këtë foto. E kam bas? E kam. Cila jeni ju te kjo foto? Nga majten të djathtë për balnesh, jem e treta. Jeni vajza që buzëqesh këtu, pa, duke parë në profil. Të gjitha shohin drejt, ju kë po shikoni në atë moment? Unë po shikoja avionin, helikopterin, edhe me zi prisnja të ngjitesha. Atëre, kjo është një histori shumë e bukur, histori shumë e veçantë, që rastësisht drejtan Hila e nxori në Instagram, nxori këtë foto dhe tregoi në Instagramin e tij që në këtë foto janë Flora Toto, Drane Cara, Polikseni Gorishti, Vezire Meta, katër vajzat e para shqiptare që u hodhën me parashut në vitin 68. 24 prill ditë një aviacion, festës aviacionit. Më thënë, është 24 prill, 68, pa, është dita e festës aviacionit. Pa. Kishte një festë aviacionit atëra? Atëre ishte dhe në kujtim të saj, në përkujtim të festës, e menduan që ne të hidheshim, por që programi ishte më përpara. Programuar në institut, u bë një kërkesë nga studentët. Unë ju ishte në atë kohë ku? Në atë kohë ishte në Zënëse, në teknikum në fisiturës. Në shkollë, në Tiranë. Në Tiranë. Që ishte në një drejtori të përbashkët me institutin, sepse ne ishim viti i fundit që u mbyll si teknikum. Edhe filloi u hap mjeshtria sportive, pastaj spati teknikum më. Dhe aty kishte vajza parashutiste? Jo. Nuk kishte. Jo. Po programi i institutit, jo i teknikumit, institutin se ne ishim të integruar ke programi i institutit, se dosh me zivo prisnit fushim në institut, se ishim vit 3 shkollë mesun, se 3 vjeçare ishte teknikumi. Edhe në program ishte alpinizmi, ishte noti, ishte hipizmi. Edhe, jo, më falë, hipizmi s'ka qenë. I alpinizmi dhe noti, edhe nuk e di program tjetër, këto ishte të sportet e lira që ishin firma, baleti artistike këto. Edhe ne u hodhë si ide që të futëshem program, edhe parashutizmi. Sepse të rgon durim, të rgon forë, të rgon një perceptim ndryshe, je në ajër, je i pamvarur nga edhe nga toka dhe nga je në qiell i varur dhe mendoni që ne e kemi këtë guxim. Dhe kërkuan vullnetar? Vullnetar kërkuan që të futeshin program. Vajzat e djem. Vajzat e djem. Tashi atë do ne ishim si një grup prove, që ta provojmë një herë na del me sukses. Edhe mlodhën një grup. Mes tyre, ti grupit ishte edhe unë. Edhe mendova, thashë, një nga mirë dita kam ardhur. Ne shumë fëmijët që jemi. Nuk e dija atë dhe mësurin e nanës. Isha vajzë, fjalë, zdija që nanës je dhimë se sha unë. A pëse u mendonit që vajzë jam e dhimë se më pak jeta ime? Dhimë se më pak, sepse ne ishim 5 motre dhe 4 lëtë, dhe ngelin 4-4 dhe povdisha. E të mërë. Jera shkurt. Se këtë mendove? Në cënë e parë, po. Se 17 vjeqe, ere. 17 vjeqe ishe këtu? Po, 17 vjeqe. Sa e mbajtur që je, se tani që bëjë logarin ti je shumë e mbajtur. Më falë, po sa vjeqeni ju? Unë këllar 72, këmë i për 73. O, qa mrekulli je. Një zonjë ju dhe bukur. Falim deri për kompliment, kemi nevojë në të bjetër për kompliment. Të gjithë kemi nevojë të bjetër, të rinjetë, të mesëm, të gjithë kemi nevojë. Të gjithë bjetër më mirë. Po ju nuk është kompliment në rastin tua, ju jeni ju. Falim deri. Dhe këtu jeni një 17 vjeçare që ka thënë vetës, edhe po vdicha ata ngelen 4-4. Jenë në regull. Barazim, 4-4. Po mirë, juve ju detyruan të apënit këta? Jo, ishë komplet e lirë. E nuk ju thoshin që... Jo, ne ishim, ne, pra, u hodhë një ide që këtë futëshem program. Edhe ne për ta bërë më të bindshëm kërkesën tonë, thanë të bëjmë një provë me një grupë studentësh. Edhe unë isha në vitin e fundit shkollë të mesme, edhe 5 cuna të klasëtime, që unë vjen kishë si zenë me një ato cuna, se ato cuna janë me edhe. E po mirë, në gosat në habitën, tani po përse për 68-ën. E kuptoj, pa dhe në atë po. Ne plasim për vajzat të cilat nuk dilin nga shpia, në idën tonë të pak. Jo, në gjo, unë që kërë kumarë në shkollën e mesme të fisetur, në kom të fitabu, se isha vajzat parë nga mirë dita, që vija. Edhe nuk e dje sepse për shkoja.
të them të drejten, shkurt, kur kom hynë palesër, më duk vetja si Liza në botën e çuditërave. Se unë kësha pa vikle, gjimnastikore me sy dhe si dia ti e mërtoja. Fare. Sa që pedagogja Elizabeta Morina, më ka marrë kokën, më ka vënë në sjellë, i ka thëmë osë mërzit, se kështu e ka shkolla, konkursi. Se unë filloj e qaje, se më smurë asë një dorë. Ti të regojë një moment që kam qarë, kur bëja skulptur, ngele se jam në kaluç, nuk e kaluja do. Po pra, dhe qaja, dhe qaja tyre më vëra fare konfidenca. Zanëse të tila, kom pasun nga si puna i juaj. Që dridheshën kërë vitera dhe për të kërëvitur kaluçin. Ashtu e isha para, unë e fara, e vjellë sepse unë, kur isha në mirë dit, nga fshati për latë, po shkollën në 7 vjeçare kam marru në Rëshenë, se në fshatin tim nuk ishe 8 vjeçare. Dhe ishe në Rëshenë? E isha në Rëshenë në konvikt. Që e vogël në konvikt? 10 vjeçë. Kënë shërbi vetës time. Si unë ishen të gjithë konvitaret, në moshatarët e mija. Por ishe një, këri unë ishe shumë të pjekur se të shirë të rënëve. Po të pjekur, ja. A kështë pjekë e halli, nda është ta. Buaj tjetë problemet. E, problemet, detyre që ne këshim marë për sipër, që ne të luftëm për vetën tonë. Se unë e dje që unë kom qenë e gjatë, e thatë, dhe mendoje që sa të kryvet mënsia dhe të më martë në i shpit madhe, ati i kazma, lëpatas, tërkuza, këto që ratë punë të fshatit. Pra ndaj ke ikur? Prisni, dhe unë i jip një vetës dhe tyrë që të mësoj me domos, të jem me dhjeta, që unë të jip mënsia që të shkollohem dhe të jem e zëve vetës time. Mënsia më shërptore në shpit huaj, si që ishte martesa në atë ka. Pa. Edhe në këtë kohë, unë i them gjithmonë në fakt vajzave të vogla që nuk lexojnë, edhe i them mos u bëni ignorante, se do jeni patjetër në shërbim të dikujt, po ishit ignorante. E zonja vetes bëhesh vetëm kur lexon, në çdo kohë. Kur mëson. Ashtu është. Unë ja dhe vunat e tyre vetes, që të mësoj dhe kanë qenë gjithmonë nxënëse ekselente. Por në atë kohë. Edhe vetë dishën në mëkaj se në atë kohë 10 nuk ta vete ku shkot. Se s'kisa është mikun, as interesin, as zishë, thjesht përbalje me vështërësit. Edhe po mori përsipit të përbalje me vështërësit, du të punosh. Du të punosh më shumë si thatë ju ledzimi. Ledzimi është kryesorja. Atërë, ju shkuat, mbaruat të vjeçare dhe shkuat të mesme në Tiran. Jo, të shike mesme në Tiran, ka historie kjo imi. O, si është. Êshtë veçan, shumë veçan dhe shumë ti nuk shta dhe do të qeshesh, po, kështu ka qenë. Mu merdi drite së dim për gjutë huja. Si unë kam baruar për gjithuaj. E, edhe në drejtë së dimë për gjithuaj, sepse ishe me gjitha djeta. Në kohë, unë pasan pas gjyshen të internuar, po baba im nga që nga angelit im shumë i vogël, është martuar gjyshen me në vend tjetër, dhe ka lindu dhe 4 dimë tjera tjeta, shumë i kështë gjëllarë për nënë këta unë. Një nga këto ka qenë burë politikë, unë nuk om gjofë asë gjajnë, asë nërën e babës tim. Fare, sepse këto kanë qenë gjini tjetër, fshatë tjetër, unë. Aqë më tërë që unë isha dhe ikur, dhe në që se vite në herë në babës tim me pa djalin, unë si isha prezente, isha në shkollë. Ky njëri nga këto gjëgjëllartë ka qenë burë politike, dhe pasë qenë internuar, e këmë arvesht ashtë në demokraci. Mendoja unë se pëse nuk më aktivizën këta, pëse së më venë një kërëtare komitetë pëse të rësë rethi. A ti skuptoj e gjë, pëse ti isha që zonja dhe stjepni? Nuk të thoshtë njëri? Ti dhëtë ngresh ekipin, dhëtë bësh atletës i vetën tëtë, dhëtë punosh me konviktorët, që unë kisha burë një shterak dhe kështë pa mundër të meresha me ekip, se të meresh me ekip, të marrës një detyrë shumë të rëmë përsi për. Të më dhëtë vetëm të jepë një detyrë, apo nuk të ngrinë në përgjithsi? Jo, përgjithsi fare. Po, atëre, ju doli për gjithë huaja, dhe? Doli për gjithë huaja, dhe një ditë mirë me thërët e shefi i arsimit, me gjithë babën tim, që është ndëruar drita studimit nga gjithë huaja për fisikultorë. Ne mërë, se mërëve se vëjtë thrasin, vajtëm atje edhe tha, vajtë a jetë të shkri profesionatorin për gjithuja. I kam me gjitha dhjeta, tha baba, kështë që unë vajtë a ime meritën, shkri për gjithuja. Baba imi donëte që të dilte o në lëndë e mjekësis, sepse kishte punë në fshat, o në mësuse që kishte punë në fshat, dhe darë që kishte kishte shpia. Do të edhe rogon, baba imi normal, se unë kishte investu për mu dhe do të që të shifte edhe hajrin tim. Edhe i tha, po mi mërë dhe qa del vajza ime, tha me këte dekëqim që ti. Mësu se tha, po ta shqipër mos e hullë vetën malisori, nuk i tha që jenë dakord, po tha do pysë djemët. Që a jenë dakord djemët apo jo. A i do pyte në nëntime, se djemët si shenë aty. Ato që ishin tje ishin dvegjit, edhe nuk i vetën lizë baba para në nësime. Me nënë e regulonë punoj, po unë i kam pas shumë arsim të ashtë në di pleqemi. Edhe nëna tha, ashtë shkollë plak, tha të shkojnë shkollë vajza.
Shkova në konkurs, po shkova i ditë me vones në konkurs. Unë thash, por futem palezë, si zilizën botën e cudirës. Shka pas stadium, as pedan hedhje, as pedan kërcimi, as pist vrapimi, as vegla gjimnastikori, as fush voliboli, as basketbol. Isha shua ut, gjitha gjerat. Edhe dola, vetëm vrapin 800 metra e mora, se kështë mësu me ecë vrap, bëshëm shua kapshe kakur ishim në shkollë, 7 vjeçare, tjera tanë teknika, unë nuk dija. Ja, kam një foto tjetër, ku jeni këtu? Këtu jam në vitin e tretë shkollës mesme, kur kom syrë rekordin e treve, 17 vjeçë. Atere, vajza që ishte se Liza në botën e çudira, për shkollë të rekord? Vetëm me punë, punova shumë. Do me thënë e mbludhe mëndja, nuk kam më tani këthim pas, pse jo që tuaja, pse ma dhanë, pse ma morën, Po kur më pranuan mu, kur më thoshtë që më pranoj, kur më tha mu ishë dekani fakultet ki që karagoni që më tha do të pranoj, me qëpëse i qëpa parë që ka nga mjerë dita, se ti ke delë zero fare, mu së kur më tha që e narë diplomën, a shumë më dukë. Shumë e bukur kjo, do me thënë, ju nuk kuptuani të asë gjithë, ata ju pranuan. Në pranuan, sepse isha vajza parë që kësha të fita bukë, kësha të thoi njakull, që një vajzë meritore dhe vjen për sportin, sportin sporteve, unë nuk e dija se që do dilja, por më thanë që do dalë që të fësintore. Edhe unë e pranova me kënaqësi dhe çdo gjë vetëm mos arrim fshat. Të largohem nga fshati. Për të integruar si femër, për të qenë zë e vetes, jo sepse nuk më pëlqen fshati, se fshati ka të mira të veta. Por unë nuk doja të punoja në fshat, sepse mësoja shumë. I kisha dhënë vetë detyrë vetes që unë të marrë shkollë, një shkollë që të jemi zë e vetes time. Si ishte fshati asaj kohe? Fshati. Me thënë drejtën, prindë mi kanë qenë shumë punëtor dhe nuk kemi jetu keq. Atë po i thoj edhe ati djali që po vje për në studio, që nuk kemi ditë të menagjem në malin, se malë kemi pas shumë. Ne kemi qenë një familje shumë punëtore, prindë mi kanë punu shumë. Kemi pas plot baktije, plot bacene, plot me vathin e bledve, gjitha kemi pas me fjallë, e kemi pas nga gjitha një të përshimë, ne nuk kemi ditë sepse kemi qenë të partë, me në gjërë mënyrën e jetesë, përshimë mënyrën e fjetisë, mënyrën e integrimit në mënyrën e ngrendës, të gatimit e këtë gjërë. Që të katë tjetër, me kohë, rrë edukata në familje. Jo, po mirë dita ka qenë shumë brapa me të tjertë. Ne kërë shkumë për shkolla që pam, ne ishin të parë që integru më... Më të regu pak, kur hyre në shkollë, si të duk? Jo, në shkollë unë ngri isha në 5 mbisë isha në stadium. Në 5 mazite se unë isha në palesër dhe në 10 natës. Ditë për ditë, sa më vëqen bokalot këtu... Tani, ideja është që në atë kohë, vajzat, një vajzë që delë në këtë mënyrë është e pa pranushme për kohën. Zbësh fjalë, po në isha shumë një gjohë. E kemi e tim gabim në kohën, do më thënë, apo si? Jo gabim, nuk e dini, sepse ka qenë me njërës të ndryshëm. Për një temi nuk më ka pa me këtë si, më përshë pëse ka delë vajzë e këshu. Se është koha që delë filmi Kapetani, për të treguar që një vajzë mund tjetë balerin, do më thënë, koha ishte në zakonë. Jo, e ishte, vërtet ishte koha, po unë më fëthëm që flasë për rrethin tim familjarë. Ndërsa motu utje nuk është akësho, po duke parë e centime, integritetin, karakterin, njërën e sildjes, rezultatet, pasë e më bështetën shumë. Po në fillim, vërtet janë pa dha, unë është si, si kjo, jo, jo e përda, sepse nuk ishen në gojnë të athoshën kështë se s'kishen asë një loj informacioni që unë kështë i rëshqitër nga rruga që duheshe. Ishen rrugën e duhur, por dhe luftojnë e për vetën time, për dignitetin tim, për kratën tim, për prindër të mi. Kthejmi dhe njërë të momenti kur ti u hodhe me parashut, shkojmë dhe njërë të ka foto, e vitin 68. Ty ushan, ku jemi këtu në shkërbëndi? Këtu jemi para se të hibëshin në avion. Gati ishë në vënë për në fushën aviacionit. Fushën aviacionit. Po në Tiran, se në kërkun, do hidhish në qytetin Stalin, sa ti është fushë pa fund, do është për të pun, se ishe dhe lartësia 1500 metra, nërsa këto bën me 800 metra, sepse do shenjë me që ishën, për do të shifshin, kështë popularitet. Edhe ishe mush për plot fushë aviacion me njerëz. Kështë njerëz shumë që shikonë? Sa të duash. Nga gjithë Tirana? Nga gjithë Tirana, nga gjithë. Mi fjallë një zonjë atje, ishe në shkollë në partijës, ose një fjallë, kështë qeqen militore, e vjenë për qafon, shumë, thot, falimderi, shumë gjenë deruar, se jam militore. Thashe, dhe unë kam deruar, vetëm ty, tha, kam deruar, thashe, në ratë për prindit e mi, edhe gjithë juve. U bëjtë dhe Tirana nga ishe? Flora ishe Tiranëse, ishe pedagoge. A Flora është e para? E para, po Likseni ishe student në vitin e tretë, shkollë të lartë, ishe nga Berati. Kjo vezira nga, ashe e jema ati masterit të ke VIP, Big Brother VIP. Logjerit. A, mamaja Armando Logjerit, sa e maestros, sa e bukur, mamaja maestros, parashutiste. E bile kam në dhe në lagje, banon lagje me mua, ti është me qenë. Banoni afer, afer jemi. Të përshëndesim, gjitha vajzat, gjithashtu jetojnë. Dërsa, Poli është në Kanada,
E përshëndesim edhe Polin në Kanada. Florën e kam parë disa herë. Vajza keni qenë fantastike. Vajza keni qenë dhe jeni, sepse janë kanë qenë shumë vërtet shumë të mira. Shumë të mira të katra. Ato kemi pas një mbështetje. Jo, jo, ne kishim flisën për frikën. Ne shokë i klasës time kishin çik frikë, çaj emocion, jo frikë. Pa i këm gulli që se deshën më sahidin, sepse për para se të i pëshin avionin, amatësin pulsin, sa kishim, edhe tensionin. Ishin gjithë vetëm banushi se kishe mirë. Kishe pulsin keqë? Kishe pulsin, kishe emocionus, ishe emocional kjo djali. E i bile kishe me sekretarinin, edhe kam në lagje, banon në lagje, me mua. E nga thonë dhe njerë? Shumë. E nga thonë shumë. E kam shumë shok, e kam shumë shok. Edhe i thoshin në shlagje banon ti që i këtë gjithë në lagje? Ke fresku. Të gjithë ande, anë? Dua fresë të oko. Bezire me banushe, s'kam tjerë. Të dy qëllu. Banushe të shika ardhur, se ka qenë në Ersek, është në Ersek. Ndërsa kjo ka... Dhe a i uot pasaj? Po, po, në Komgulli a i. Letudes, do hidhëm, tha. Shë Komgullis. Wow. Djalë shumë i mirë. Djalë shumë mirë dhe shumë e këmgullje dhe shumë ditos. Do me thënë si shte me dhunë, si me thënë, o do i dhe shumë. Jo, zbosh. Zbosh fjarë, ishe detyrim, ishe detyre atyre që të matëshin gjithmonë. Duat këtoj kohën, më thënë, unë për shumë hodha në një zip line, 200 metra, dhe sikur bërë në një trimërit madhe, dhe nuk është se më detyroj një ripo, po më vindë të turp, se të gjithë hidheshën vetë mund si desha, dhe nga turpi hodha dhe unë. Dërkohë që duhet them, në rastin tuaj, nuk ishte thjeshtë qështje turpi, ishte dhe qështje... Jo, jo, kështë vendohë se ishe këm gullë së banushit, dhe hidheshë së vënë me neve, edhe kënonim lirë në avion, o banushit lepo rushit, e vidranës rushit, thoshin, për mua. Se ishim shumë shok, shumë klasi. Si ishte, o banush? Ljepurush, jepi dranes rush. Si që te hishë një emocionet. Sna pengojnë pengjesa, sna përë... Ka që kemi këmë... Më kujton që ato shë tjetër? Gjithë kosë... Gjithë kosë kemi kënduar në avion. Këndone? Se bërë një ditë gjiro helikopteri. U hedhëm me helikopterneve, se që distanca e ullët. Dhe bërë një gjiro në për Tiran? E bërë një gjiro për Tiran, se atë vite momenti që e për të hedhur. Dhe vetëm këndonit? Dhe vetëm këndonin. Së në tremin stuhi, së në tremin... Nuk e më amen, tek se të gjenjë i kotë. Sa ta fusë kotë bëllë... Mërë dhe momenti ku shodhe pare? Flora. Sepse e ishin një regull aty. Gjëvajit Spahiu ka tha në shedhe para dranja. Unë nuk jam hedhe para. Sepse aju i deshte që të ngrite me mirë ditore në vajzën që ka thuta bukën e një. Unë nuk ishem pesa Flora. Flora isha e madhe në mosh. E madhe në mosh. Ishe pesh më rëndë se unë. Sa të rene ishim s'kili peca. Në këshin mushtë gjupat në këshin ngritë në qik peshen. Peshqe. Se duhet kështë qik pesh kur i dhe? Se të merera? Jo. Merera normal, por do të edhe si mas radhës. Pase në qësët me reat, tre kishim sënë e dy muaj bëm kurs. Kishim pësuar dy muaj, së si da. Dy muaj kishim bëm kurs, edhe atëherën e ushqeshim shumë mirë, kishim i normë në aviatorit. A, ushqeshim si aviatorit, se. Po. Do më thënë kjo gjëja, nuk ndodhe që befas dikush kujtohet që të kemi ca vajza parashutiste. Kishte prova, kishte... Në dy muaj kemi bëm prova, kërë e parti se ulimi në Laprak, me Alicenën dhe Shabandanin, instruktor. Shabanin në usmu në ushtër hospital, në erdhe Alicena, ishë që rusi me meqe, nga Covidim duku të shi, burë shumë i mirë. Shëgjurusi me veqeut? Po. Ishte në atë koha? Jo, bëmë më rapa. U bëmë më pas. Po ishe pjesa tire partit, sigurim. Dhe aji? Në Laprak. Aji në serviti? Aji në servise, sepse ishin materialit, ishe vendi, si thonë që një palesën në naturë, që ka venin që bënë mësotë rëndë. Por ti ishe edhe ndo njerë për para, nuk ishe bërë një provë për para kësa hedhje? Jo, jo, jo. As njerë? Jo, jo. Kjo ka qënë moment i Po pëse? Apo s'kishtë e më nevojë? Këtë s'ta tha njëri më, ne ishim dhe akord për të e se provuëm dhe... Ti më pas, kur filluan t'hi dhe në gjithë, bërë ndë një? Ja, nuk, ja, kam qene të regjë nga këtë gjera unë. Unë, kur më të resin, shkoja. Nuk është, përshem, po të kem kërkuar, kem gullur, kështë me fut të e, ne, ne, unë kështë marrë një pension suplementar, nuk marrë. Marrë vëtë pension që më ga dali pleqeris. Sa e ke pensione? Me 200 ka dalë, me këto shtese ka shkuar 300. Të ka shkuar 300? Aq. Parashutistja e parë shqiptare, do më thënë, një nga 4 parashutistit e parë shqiptare, që jeton të fresku, e ka pensionin 30.000 lek të reja. Edhe s'kem këti që ma shumë kanë, janë. Me zi që jenë venin këti që. Ka qështë dritani, kër i thashë. Zdi si t'i prishë. Zdi si t'i prishëm, ka shumë, ka shumë marrim. Bire që vesë që kemi kash, shuqy që kemi shëndetin, se unë jam e përur, mas një vijqar që jetë më si dhe në pension nga të morë në gji. Edhe mirë eci, jam mirë. Jo e thënë shumë mirë me këto njërët e bukra, me këto flok të bardhë, me ato thonjët e kuruar. Ndajnë thashtë e ju në të gjitha. Unë përpichim të amaj vetën mirë. Dhe nuk e theks, nuk të gjej theks të mirë ditës, apo thuej nga që ti e mësuar në konvikte, në shkolla, ke ikur. Edhe burë në këmë marë korqarë, edhe ambientin këmë. A, dhe në korqarë tani?
Jo, nuk flas korçash. Flas gjuhë letrare. Flas gjuhë letrare. Por folgon në familje është letrar. Letrare. Nuk... Unë do të them prap këtu, se ky është momenti që më ngacmon mua shumë. Momenti kur ti do hidhesh, domethënë u Flora u hodhën me rap. Jo, tash, aty ishte një rregull. Na kishin thënë një rregull, do hidhet Flora. Sa dalë Flora dalësh ti duar di mani ke parashutista, parashuta rezervë. Ëh. Edhe kam të bashkuara. Edhe unë të udesh si i them Florës që afri këmbët, se i hapi pak këmbët, sepse kështë vështërsi kur hapit për ashtu dhe më të kalen litarë në për këmbë dhe nuk hapit me kubatur nga poshtë, po hapit me kubatur nga lartë dhe rezikor që jeta. E të udesh mi them Florës unë që afri këmbët i ku ajo, dole për vete. Në sekonda. Se di se më ka thënë gjë njëri, po kur e kom pa vetë pas që të tërheqë ajo, kur hapit për të tërheqë dhe i e këshu, atër e thonë më zbres poshtë, fare sa gjë bukur është. A, ndjeve, dhe në kur u ha parashuta, po, ndjeve, fillove të ndjesh më e sigur. Të hidhesh me kokë, e pas e u lishë në ensin karike dhe regullon të litarë tu, edhe je si zoj. A ti e thomë së zbresari i pasër të tëre, ishte në gjashtë e mëgjesit, sa ishte dalë djeli, ishte bukur shumë mëgjesi freskë. Dhe e shijove, jo, vetëm frikë. E shijove shumë. E shijove. Edhe më po shikoj të ashtë se në kërinë thëne, se zonën shumë e kufizuar të tërheq litarët, që të bish në zëmërën e zonës, se mund bish një qati shpije, mund bish në bish një avion, se e fush aviacionit. Edhe shikoja këtu po, shikoja tokë, të rigja litarë që mos shkrytutje, vjerë shkurtoj e kohën e zbritjes, a kupton? Të rigja litarë në shkurtoj e kohën e zbritjes. Dhe zbritot paka shumë të gjitha në të njëtim vëllë? Po, po, mirë zbritëm gjitha, në në këshin thënë që ose një problemi ngrini dorën, vini me kam të bashkuara, se dy kam të majnë peshen, mera një kam rezikon nga pesha, trupet bje, thyen, ramë me dy, e ato këshillat e instruktorit këshem në vesh, gjatë gjithë kohës. Dhe me thënë, Ali Qeno ditit të ju mësa? Po, jo, jo, shumë mirë, dhe Shabani, herë Shabani ishë njëri shumë i urtë, e shku me pa më spitalin, erdi keqin, o s'mon kohën nuk ishë, erdi kohën ditin e hedhjes. Në spitali. Ishte aty që të shikon? Ishte, nuk e rritë e zemë rahat, shpiri rahat, më fëse nga pa. Edhe rash me dy e kam, dhe unë vend që të ngrija një dorë, që jam mirë, ngrija dy e dorë. Ta shi, litarin do të të hishe nga poshtë, litarë të nga sipër, të të rrishë nga sipër, mushet e me hajre të të rrishë me vete. Nga poshtë, edhe u mlodhë parashuta, pas e i morë ato që ishin të caktuar. Pas e duar të rkiti e të gjithë? Pra eri ke gruja, më tha mu këshu, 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 ta jam nga mirë dita, më gjenë deruar, ta shumë të falenderoj, shumë të kam deruar të ju dhe gjithë mirë dita, gjithë Shqiprinë. Po në mirë dita, ishte lajmë, fakti e ishte shumë për ati? Shumë lajmë. Do me thënë, ti u rethove për ca kohë me shumë... Jashtë mase, nuk kanë lënë intervjisa, gazeta, revisa që ishin të kohës atere, pa shkruar. Po si ka mundësi që si ke ruajtur, vetëm këtë foto kisha me vete. Të them të drejtën i kam pas ruajtur, por edhe këte me ka gjetur një shok në, se ku ka gjetur edhe me ka nëzirë Kepirus, një gazetari mirë ditë, se ka shkru Kepirus. Dërsa Dritani i kështë gjetur rasësisht dhe vuri këtë foto, si kunder ju kështë të dhe pende, po që ditëm që nuk e një ruajtur foto. Unë nga që kam pas burë në shtarë kam levizor, edhe duke levizor kushtet i kujnë hedhur. Sepse kjo shkrenari e madhe për ju. Unë për vetë jam djerë shumë krenare, por edhe jo me një madhe, sepse këmë bë një gjë që bëhet nga njerëzit. Po, tani që nuk bëhet nga njerëzit, atërë ishin të gjitha, ishte një vënd patriarkal, po, është mentaliteti. Mentaliteti ishte. Për shumë, ju e kishit frikë më pas të po bedonë, sa pyte idiotet tani, po, me erdhin qef, ta bëj. Frikën se thoshin kjo vajsa që me parashut kjo s'ka për gjithë burë. Pare. Nuk thoshin kështu. Vetëm se unë e kishe vendosë që burë nuk të gjesa të punoj e 5 gjithë për familjen. Aha, pse këtë kishit ju ide? Unë e kishe vendosë në vetën time, përsa e kishe vendim personal. Kështu ndodhe? Edhe kështu ndodhi. 20 vjetë që dojla në mësuse, kom punu një 5 vjetë, mas 5 vjetë që kom një vëtguri. 5 vjetë punove ku? Në Rëshen, mësuse në shkollë në mesë dhe Rëshen. Punoj për familjen do me thënë punoj dhe rogën e qojë në shpi? Jo, nuk e qojë, sepse unë isha larkë fshatit, si shumë fshat. Për qëzë do me thënë punosh për familjen? Investoja Maja Verezer larkë dhe jepja nënës në fund të 3 mujë, jepja kursimet. Jepja nënës, dohet të ndimoje familjen? Po. Ose bëndasma, edhe më thoshtë e bëndasë një kotë, nuk e për 20.000 lekë, po 20.000 lekë të reshen 2 milion sot. 2 milion? Edhe 20 ishe në, ishe linqë fjalla, nuk e diskutoja dy herë. Unë do haja nësha, jo që mu më dilte, sa të re ka qenë edhe, ka pas vler leku. Edhe haje, edhe unë jenë një dhe me motrë, motrë ishe shefe kuatër në trekti, bardje që e përshëndes, se shmiranë e shnetësore. Edhe gatunim bashkë aty, nuk më sose mua, atë tam në rësenat më ishe shefe kuatër, jo. Të më shojnë tjetë ka fshatat mua, jo me gatuj, aty më sove dhe të gatujë. Po, pse të të shikonë në rësenat, që probleme kisha, apo zdoje? Po, nga që unë ishe një person që
më thoshin, u, kjo është Dera në Cara. U, kjo është Dera në Cara. Sepse i kështë marrë vesh në primit shqipit e këto. Televizori o tere, po, në primit shqipit, u, kjo është Dera në Cara. Nuk doja. E kishe besdi famën? E kishe besdi famën. Po më pas, fole më pas për këtë gjë? Mas vitave 90? Apo së pyste njëri? Jo, së më ka marrë njëri. Së pyste njëri? E para ju që më kini marrë për të punë. Unë kësova shumë kërë e pashë. Një 7 marrë së më ka marrë ajo topi. Më ka për këso si mësuse veterane. Sepse pas ta historia jua ishte historia e mësuses. Do me thënë, ju punuat në Rëshen. Buri nga ko që ako e njërë Rëshen? Po ishë ushtara ka tje. A, ushtara. Ime nga gjithë Shqipërien. Sa e bukur. Ju ishte mësuse edukimit fizik. Po, dhe bënin, në zanësit bënin kurs, bënin zbor një muaj në repartë ushtara. A ty ti, rëndashuri? A, rëndashuri me gurin. Së shme blesëri martesa? Jo. Baba im kurës, zotin tonë të martonë dhe plesiri mua. As mua zvajzat e tjere. Të gjitha, vajzat nuk e martonë plesiri? Vëdim 12. 12, po se ishte... Po, ishte kohë, më kanë qenë 10 vjetë kërë martonë më tre male. Më qëllë, ash... Si e prezentove në shpi, bashortin? Musliman, feja tjetër, se unë katolike. A, katolike, musliman, mësu, nga Merdita, nga Korqa. Më sot që në mu baba kështë besim kjo, se ti kështë e ti të gjithë Shqipërin me aktivitet sportisë, kësë më lënë qytetë Shqipërisë, pa vajtu. Vetëm jashtë nuk më kanë marë, sepse biografia. Këtu dole në konkluzionën që së më kanë marë në gjenë. Kërë kishim një takim me kinezët. Po ama aty të lanë t'i dëshën e parashut. S'pyta për biografia të. Parashut, vdisa t'i bjërë, co bësh për deshe. Në kinë të qonin? Jo. Nëse, nuk e dhja, po gjeli se bep që kemi hulsa të reja. Vetëm unë isha hulsa, edhe unë isha rekordmen e vendit. Nëse, janë të kohës ato s'kemi si bëjmë analizët. Ja, pra, këtë nuk po kuptoj. Në 1968 t'i dëshë për parashut, në 70 t'i e hetëse. Më trego dhe njërë foton të lutam? Në qëfar ndodhë në ty në 70? Ndryshon lojnë e sportit, përveç të parashutisë të t'i e dhe hetëse, dani? Jam rekordmen në hedhën e shtisës. Komptare, po. Komptare? Po. Wow. Edhe, bile, kishe një fotografi me Marjetën, unë kom që një klasë e Marjetën Pronjari, në Zacen. Po. Nga viti i parë shkollë të mesme, dhe në vitë të retë shkollë të lartë. Edhe, kemi qenë bashkë jetose, bashkë në një dhome, bashkë në sporte, po ndryshë e shifni Marjetën, ndryshë e shifni mua. Pse? Po, kishë vite nga Korça, jo, unë isha nga mirë ditë, ndryshon dhe që ki. Pse Korçarët dhe atere i doni më shumë se... Po, normal, qyteti... Në gjitha korat, edhe në Amerikë duan ata. Gjithë se si qyteti vlerësoshe më shumë se fshati. Unë isha nga fshati. Ti isha nga fshati, po, shikon qëfar ke bërë ti që... Kur takoj e to kolegët të shqit takojmi, shpesher takojmi me grumull në kolegës, i them të ashtë i flisim e më përdeshet ju, se atere s'flisim e do, se s'kisha mbështetje. E mështetje e fëmive të mi dhe burët jemë. Atere kishe... Atere isha ndrojtër unë, se s'kisha mështetje financiare, jo. Po mirë, ndrojtër thua ti, po shi që ke bërë ti? Rekordmene në 70? Dhe gjënë gjo, jo, unë më qënë 68, po kjo fotografie po në 70. Ashtë fotografie e bërë atëra, po? Po, 68 është njëna, kjo është e 70-ës. Këtu ka më kap vetën më shumë. Bidim të shumë pëse s'ke këngurë për misë, po s'ma le varblonë, thashe rallën. Nise, unë isha në atë kohë s'kishtë. Shumë e bukur, ja, shumë e bukur. Realisht, jemi isma të bluzën kuqe zi, e që maon dhe bardha. Uniforma që në jepë të instituti. Kuj e atë, në qëfar vënde? Këtu ke sa dimi instituti këtu. Ndërsa këtu jam diku, nuk me imen se ku, po diku anë nga... Duke që ujë atë? E, nuk e diku, më ka më këmë bëgit foto, diku. Si, sa metra i vi, shtisa? E këmë e 24.70. Ka qenë rekordia që kam lënë unë, pasi unë shkova në Rëshen, se nuk më majti Tirana, me ndova me 120% e kësha bini unë zëmaj pedagoga aty, se ishe edhe se dende eksilente. Mi jo gjitha djeta, po atër e kështë 8.2 unë. Po në atë kohë 8.2 në ishin të rralë, sot e që një kishte, po jo. Përse ti ishe rekordmen e shtizës? E rekordmen e isha. 24 tha? 24.70 e kom pasë rekordin, në atë kohë. Ta shkë shku mbi 50 e ca, ku një sanë, Minella Kapës urdhëro shtizën, kemi qenë kampionat kombëtar në 72-shin, 28 korrik, të 72-shin, bëshë gjithë mund kampionat i kombëtar në Korçë. Bëshë një mujë grumulli, unë bëja nga Merdita, si shami institutit ma, nuk profesas një ekip, se herë profesionin studentin, herë institutin në. Profesionin Merdita, në isha minatori Rëshenit. Edhe në vite edhe të tup nga vete ime se ishe një gjë veçantë, se tjertë kishë një tre sportisa, unë isha vetëm një tek mua nga mitë. Nërkohë në isha, këto ke ishë vinin nga Kina, këshin ikë në Kinë. Edhe Minella më tha mua, tha që nuk dhe të marrim ty, tha, sepse kemi pretendim për vajza të reja hudse,
Normi kisha kap, për tikur, se i cektojnë ca normi gjatë grumullimit, normi kisha kap, po tha, dhe të marrën e te, dhe dhe të marrën atë hiqmet e koqin që është me probleme shëndetësore me këmët, ka një strapo muskulare, edhe vend saj do vi Fatbardha Dervishi, nga Durrësi, ishin dy vrapuese, se do shkoshe nga një pregar, këtu në vrapim morën dy, Hiqmetën, edhe Fatbardhën, s'ka mbas gjë më të dyja, ato i përgëzoi kudo që të jenë. Me Bardhën kam lidhjen përmjet Facebook, por me Hiqmetin e zi ku bëhet. S'm kishte asnjë faj, po faj kishte qenë këtë gjyshje. Kur e morën vesh këtë historinë e gjyshes? Do të thotë atëra nuk arrijet ta kuptoj. Demokraci. Ça penoj dosjet ëndan? Vllai im gërmoi për diçka dhe thanë që ti ke pas gjyshen, 6 vjet internuar në Tepelen. Ku e gjeti? Në degën e mbrëmshme të rrëshit. Në degën e mbrëmshme, dhe aty doli dosja e vllajt. Kisha do ti dosja? Jo, unë s'kisha dose, i doshe që familja e Markanocarës, që ishte baba im, ka qenë, nuk është parë me të syrin e shpërbimis cita ka tuku, sepse ka pas të jamën të internuar në, edhe fmit e kanë pësua dhe fmit, masësaj. Po unë nuk pësua një gjithë madhe, unë shkollë në mora, mësu se punova. Nuk isha drejtu se, por kështu unë. Dërko, sa më shumë të largonin ty ka maksimumi, a më shumë të shkojët e maksimumi? Jo, shkoja, unë luftoja për vetën ti, mirë, isha ko shumë korekte. Edhe unë i përgëzoj gjithë në zënë, se të imi ku do që janë dhe student, që kanë përgëzoj me student, ku do që janë sepse më kanë vlerësua dhe më kanë dashur shumë. Ke pytur dhe më thanë, një grua që kap rekorde, një grua që ja del, këtë mendoj herë pasere tani kur ankohen dhe sidomos në rrjetet sociale ankohen kryesisht vajzat edhe gratë, dhe thonë është e vështirë, është varfëri, është bullizëm, gjenca emra kështu të fortë. Edhe harojnë në çfarë kohësh vajzat dhe gratë kanë bërë çuditëra, edhe nuk kanë pyetur fare as për paragjykime. Të cilat janë vrasën, atko ishin vrasë, nuk kanë pyetur as për darje klasore, që gjithashtu ishte brasë. Më thënë, ti ulje kokën, sepse një gjysh që se ke njohur kur, apo një gjagja që se dje që eksistonte, kishte një problem. Dhe jeta jote shkonte në ferë. Dhe vajzat nuk kanë ndaluar. Jeta s'kanë ndaluar, ato kanë vazhduar. Kështu që të thuash në këto kohë, kur i ke gjitha dyert e botës të hapura, e vetëm Shqipërisë që është e vështirë, kjo është, nuk e di të thënë. Jo, ne, në atë kohë, nuk e dije, se s'kisha në kurisë. Nuk e dije. Më thjesht mendoja që këto kanë xhelozi në veten time, nuk e shprehja kurrë. Mund të kenë pasur të xhelozi, se ndonjëherë të gjitha janë shoqëruara. Ku di unë, nuk është edhe ka pasë sa turshin xheloz, po e përgjithshme ka thënë që mua më duket sikur më mbështesin, po paria jo. Duhet të thonë se unë kur dola mësuese, më kërkoi ekipi Dinamos. Atëherë ti doli mësuese dhe ishe në më herë në Rëshën, të çuan më herë në Rëshën, nuk të mbajtën atë. Në një gusht vetëm erdhi një ftimi që caktuam mësuese do të mësojnë në shkollën e mesme në Rëshën. Dhe nisë shpërshëm. Unë kisha të përshkoj aty se unë kisha mësus të mi që kishën pas sa të vjeçare, kolegë. Më vile se që shkollë mesin e bashkurë, ishte të vjeçare dhe me e filore bashkë. Edhe më vile të përshkoj dhe më ka që vlajmë, ka shëgjëru vlajmë. Maturantë ishin 19 vjeqë, unë ishin 20. Ishe një vit me madhe se maturantë. Se shkolla mesme, që ushe e mesme, 3 vjeqare, shkolla lartë 3 vjeqare, 7 vjeqare dhe ndurë në 10 vjeqë në punë. Kërë që isha shumë ere. Edhe i përbaloj, co shumë ndë e përbaloj do të në zanëzve, isha shumë e si gletosur, sepse isha shumë, këtë jo... Sa vjetë ndë jetë shkolla mesme në Rëshën? Unë 18 vjetë. 18 vjetë ke punuar atje? Po, po. Atëherë edhe në basë martesës ju ndë jetë në Rëshën? Po, po, në Rëshën, po, atje ishe gulli. Tërkohës aty? Tërkohës, shkoj në akademi ku më lindi djali i madhë, që të leviste, po nuk e levizën prapë, vetëm e ngritën detyrë. Se mendoje që unë, po, të mos i thoshe që shko, do thoshe që ti e më venin të ndje mirë, po unë jam jabanëzi. Ne të ndonëm Tiranë për shkollimin e fëmive. Kushtë kuat në Tiranë, që ako? Kemi janë në 89. Një vit për para ndryshimeve. Po, guri ka në 88, në një vit me mrapa. Filove punë me njërë Tiranë? Filove punë, sepse në drejtorin e qytetë student ishë sekretari e Komitet Partijisë, një gjevdet pata, e respektoj dhe e përshëndes. E kështë dy djemë, njëre kështë në gjimnaz, njëre në 8 veçare. Ku di unë që atëm njëfni në mua? Se unë je bja gocave. Rasti se në herë që kolegu thoshtë e mi majnë qikë qunët se kam këte punë, ose e mi majnë qikë gocë se kam këte punë dhe bashkëpunonim. Edhe ato këshin kryu një respekt e është zakonë shumë ke ishë shperën në familje, po ku njëfja sekretarën, që punë kisha me sekretarën, unë di se gjithet patës një fare se egzistoj. Thonë, s'ka punë e partinë, komunisë asisha, edhe bëne e kërkesin për partinë, më thanë mu, i takon klasë spontore, dhe të tërgoj si e shë i rast. A, do më të i bërë e kërkes për partijë? Po, më sa baba se më preshtë motër nga partija, mua.
E gjetën sebeb që i shoqi ishte drejtuar ca materiale jo mrena rregullave. Kështu që babai tha, paktën futesh ti. Paktën futu ti se ngelim sa bëna hiqje trisë në fund. Partia ishte siguria. Pa, ishte siguria. Edhe i thamë në kërkesën për partim, sekretare parishte, sekretare e partisë që neve ishte një kryetaria grave të rrethit, që doli grupi tregtisë atëherë, në mes tyre ishte edhe shoqi i kësaj që kishte përfituar nga këto tregtarët. Sa të rishke edhe punëtori... Korupcione. Korupcione. Aji, për shembull, Dranja ka dasën martën djali, edhe lekte Dranës që do marri dasën, do bëjt dasën djalit, kaloi janë ti filan sektori, janë arzuar atje. E kjo mos paguja si lek, i paguja në... Këshu ishte, të kishe korupcion dhe atere? Po, e që... Po si të nëshe për korupcion atere? Atere këte, që unë nga sekretarë Komitet Partizë, që unë drejtor të një minjere në një... E po mirë, se pas ka ndënuar shumë. Dërsa këtë të shogjën e pronë sekretari parti. Në të rrishtë. Në thjeshtë e ullën, kapën me korupcion dhe ullën. Të shikirë sekretari parti e bëra kërkese, në dhe më thamu, të ndërën thë nuk prenoj shtë rranë, thë sepse është klasa fundore. E ka prioritet klasa fundore. Për të shkë klasa fundore, thash kemi vetëm dy pastruse, thashon. Gzimen, jevgën, thashon, edhe plakën, thash davën. Pse ofendon? Po janë vjetra, ma jo është një vit del pension dhe kjo, a e më hondo të. A jo ishe grua zoj të dyja që në respektoj, jashtë mos e i doja dhe më donin. Po një për seru se kush është klesa pëndore, e bërëm këtë se ndosha dhe a jo mori profes, të i fofi në klasë më dëtore, të i s'ke respekt për klasë, filloj kjo. Dhe gjo, dhe thashen, me këtë fletë. Për pak e angreti? Po, po. Ti nuk këtë drejt mua, thash si bëja ti babës tim, thash si më bën kërkesin, thash sa ku i sekretare partijet i një hajdute, thash nuk duhet futem. Në këtë partin që ka një sekretare hajdute? Që një sekretare hajdute. Thash është e vërtet. Thash në kom qenë gjyqë, kur është bëjë gjyqë, që u dënu tjetër me vdekje, thash me pushkatim. Pse u dënua dikush me pushkatim? Po... Wow, kush ndënua e pushkatim? Lëk Zhjilaj, që ka që një nga bardhajt. Por roli ti kush që në këte histori? Ishe një furnitori zonës Selitës, një zonët Mirditës. Më falë, a ishte furnitori? Furnitori një zonës Selitës, edhe një emrë të zonës Selitës, shkonin faturat, se i ka harxu zonës Selitës, faktikisht bënin këto dasma, bënin fejesa, bënin dreka. E kuptova, po mendova se thjesht a njëri u ullë në përgjegjësi. Jo, jo, ajo pushkatuaj tregtisë. Ai tjetër që kishte përgjegjësinë kryesore pushkatua. Ai që kishe, jo, jo, s'ishe përgjësia i, ai që kishe furnitor, ati u ngarku përgjësia, pa drejtësisht, edhe u dënua me vdekje. Ndërsa këtu morën nga sekretari, shkoj drejtor të minjeres një fshat, kjo erë në ndërteresht kryetaria grusë rrethit. Edhe mi e shpresë, në kom qënë shumë drejt për drejt edhe nga kjo nushë edhe, e kom vra vetën në marrën e detyra, se ju se shkilja në kalo, jo se i bëje pa drejtësi. Po thoshtë e vërtetën në sy. Vërtetën se donin ato. E nuk është edhe kjo më kalen në qikësi. Jo. Se kalen? Ta e tham, je yllë. Jo, jo, më kalen në mos marrë drejtave të mija. Drejtave të mija në këshu. Jo, në fakt, ty mendoj që takon pensioni parakoshëm, edhe se nuk u takuam në të emision për të folë pensioni parakoshëm, por shumë njërës e kanë marrë... Suplementi. Fa, pensioni parakoshëm, fa. Suplementi, i ose marë. Që të takon pensioni suplementar, edhe pëse nuk po flasim për pensioni. Këmë linë gjallin e voglë, bojnë konferencë komtare e fisetur, zonë isha delikate, po nuk erdi asë isha me lehon me gjallin e voglë, edhe më thot një nga këto që ka qenë pjesë fanë, se ty të dhenem një mjeshtër e sporti. Nuk interesova me marë të titlën, se ku ashtë, edhe të ashtë që më thanë mo që do të kesh titlën e mjeshtër e sporti, që të marrësh atë suplementin, po kesh bashkos që ke rekordin filan, ven. Duhet para që të shprovat, po. Unë provat shkova në Palatën e Kulturës të Tiranës, ke biblioteka kumëtare, kërkova dhe faqet e këtë në viteve këshin fshirë, këshin hequr, këshin grisë. Kështë asgjë? Asgjë, s'kishtë asin material. Ndërko, ku ke qënë basë në ndjetës? Qëfar punë ke bërë? Në ndjetë kam qënë masovike ke konvikti vajzat mjekësis. Që të më thë masovike? Aktivitete të ndryshme jashtë kohës lirë, kone lirë. A, aktivitete, organizuar aktivitete. Edhe ke institutit fësëturës. Administrator, jo, atjo ishë administrator. Institutë, se u hoqë Masoviku, iku Masoviku me partija. E pra, dhe pësa një e këtë titullin Masoviku. Isha parë partija ishe Masovike, e kësha e Masovike, gjepëtet pata më qoja ti, sepse kështë një respekt jeshtë. Po, dërsa më pas, vazhdove të punosh në... Pasaj, në 2098, ndërhyva ke ministri, se doli deputet. Nga Mirditë. Ishe deputet nga Mirditë që kem pas në Zanson dhe Mikë, në religisi dhe e falderoj.
E përshëndes këtë, isem do fort edhe dushum. Edhe unë përshëndes të relegisë, e cili ta njësë në politikë, po ka, ja, ka, po është, ka një fermë, kam për shtypjen. E ka dhe në qera, më duke. O, ka dhe në qera, si ka njësë. Ate, unë kam vlajnë e kunatës time. Motra ti, aja ti, ka vlajnë ti. Një pi ati. Relegisin e përshëndesin. Po, e përshëndesin. Dhe qëfar të ndimojnë në relegisin? Në relegisin më ndërmëj me kom gullje. Jo është fut vetë, këtë e mruka në atë kohë që ato e rran keqë. Po, e mbajmë. Edhe ashtu i smur ka ardhur, ashtu të ketemi, e kim pi çaj dhe unë e ndija vetën si shumë të vlerësuar të pi çaj me ministrin e arsimit tonë. Unë në kush isha unë i mësu se edukim fizik. Si kush isha të tisha, ja, kjo ju mështu që ka përqu dira. Mu më duke vetja se u vlerësova. Dhe qëfar morën bas të vlerësimi? E mësu se shkollës mesi ke bëdë loketën. Mësu se shkollës mesi? Pa, kaluar arsim, pa. 10 vjetë në i tatje, shumë e knashtër me dashme shkollën, dashme komunitetin, dashme nxënësit, dashme kolegët, shumë e knashtër. A tu dole pension? Kam kalu shumë mirë. Më thanë me shku ke qerem që abej që kisha për shpi, se kisha shpingi shkolla pa shkollë, me bicikletë shkoj atje. Edhe, kur ka qenë lydra, se ka pasë më vjen bicoku, shetritëre sërsimore, unë më punë kolege në mirë ditë, ka qenë së fizike, edhe shkova Europa, më thamë do të lëviz. Thashtë nësa ti mere në kolektivë, më më jam këtu. Kote mira, do më thëmë, dhe në Tiran. Ja, në Tiran, kam këllumirë. Një që për shtype, ju keni një tonë shumë të ullët, shumë të mirë zëri. Dërkohë që si ka mundësi, kur ju me fiskulptur, duhet keni bërtitur, keni ngrit zëri. Më jam pri shkore dhe zërë, zemë pas zërë, në këmë pak mundohë shumë bukur, po së këndoj dhe të ashtë, si më jam pri shkore duke bërtitur. A, pra ndaj, me ndoha se kështë gjithpon. Jo, se kam pasu, bilemi mu im shoqë thot më të vogë, ullë pak zërin. Ua, për qenë të zërin, shumë e ullët, shumë e mirë. Jo, të si nuk është dhe vendit të ngrezë. Se respektojnë dhe paneli. Po që unë kam pasu zërë shumë të bukur për të kënduar, edhe në përdasme, unë e vlaj i malin dasmen me këngë dhe me humor. Po jetë bukur ke pasur? Familjarë e kam pasë shumë të bukur. Kam pasë një kërë familjarë të mrekullushëm. Familjët ku i ke? Tre djemë i kam pasë njerin e kam në Angli të madhin, nuk më ka fëmi. I dyti është kështu, ka një biznes zvogël, po për momentin është në pushime në borsh, ka një djallë, në klasën e tretë filore. Ndërsa djalli vogël është në Itali, ka i djallë 4 vjetë. Më thëmë vetëm njerë ishtë këto? Njerë ishtë. Ata që janë jashtë, vinë të shofin e rëpasera, apo i shikon? A i vogli s'ka dokumenta, i madhi nuk ka dokumenta, vinë nëse ajo i ka letrat. Këj vogli do vita shtimi pushimi, në ka premtur që të në marri me vete në Sarand. Edhe e përshëndes, edhe e dushëm, dhe është gjallë jashtë nëse i mirë, shumë korekt. Ke pas dash një vajzë, apo? Po, pse bëra të tretin, në do bëja të redjem? Ti me më bërje të tretin pikërish për të bërë një djallë, po vajzë? Tre vajzë. Tre, ja në shumë e lumë të ta dish, jo si jam e lumë të vëmë. Po, ndryshojnë qik djalli me vajzë. Ndryshojnë qik, jo, për goza, për prindrit. Të kështë bërë një vajzë që të krenoj me maman që bënd të këtë studirat? Edhe pse, ja, kur isha, parë se të thonë dhe emisioni, me bi erë di këtu fut, mori celularin, dhe unë i shpegoa, po flisnim. Edhe më përshëndetje dhe mua, shumë vajzë edukuar. E përshëndes. Dhe po flisnim për mënyrën se si edukohen fëmijët e sotëm, edhe unë thash që ngres dërin edhe ankohem, edhe tha kujdes, më dhe një këshillë shumë të mirë. Jo, a i duhet lirosh të rëngo se kjo brezë është shumë vështirë, ta dishtë, sa ta kalujet të cakun e brezit të vështirë, adolescenca shumë vështirë. Si dhe mos në këtë kohët që kanë ardhur. Edhe zbët shumë e të bërtitur. Ja, ja, ja. Edhe mentalesa. Nuk zhidhë gjëse vetëm shkatron nerva dhe tu e se nuk të dëgjon. Se thot kjo vetëm dhja të pundi. Ta ve një edhe i nofkë, që se ke. Thot kjo ditë për tasja dhe të shmanget. Ndërsa, po ta më rëshmi që të bëj dhe i faj. Jo gabim, po faj. I thuj, e ke bërë, po u bëta shi, që bëjës qësë që është bërë nuk zhbahet. Ne dim që ka ikur, po se qdo vijë se dim. Kështu që ne të flasim për të ardhmen. Që të rregullim gjërat. Ne flasim për të ardhmen, ne flasim shumë edhe për të tashmen, po pak flasim për të kaluarën, sepse ne nuk e dim fare që qatë kaluarë kemi. Në një farë mënyrë, ti ke disa vitet që imbulon me... që nuk do fare të dëgjoshtëm, nuk e di fare që në atë kohë kanë jetuar vajza dhe djem që kanë bërë historinë e tyre, sepse ne mendojmë që historia fillojnë mbas 90-s. Dhe fatkeqësia është që e bëjmë të gjithë, unë për shembull, herë pas here mendoj që gazetaria nisi mbas 90-s. Në fakt ka pas një gazetari përpara 90-s, ka pas burra dhe gra që kanë bërë gazetari, kanë bërë shqipen, kanë bërë historinë, kanë bërë fizikulturën, kam bërë parashutizmin, se tani flasim vetëm parket islamin e, uot me parashut, bëri këtë, bëri atë. Problemi është që alket islamit, kam një propozim për ty,
nëse nuk e nderojnë të tjerë zonjën, ti duhet ta nderosh. Dhe kjo është historia e parashutizmit shqiptar. Apo jo? Kështu është, kjo është e vërtet. Apo jo? Faleminderit. Është e vërtet, sepse pa par çka ke pasur pas, nuk vazhdon dot përpara, që të paktën të rrisësh rekordin, sepse ku e leti shtizën te 44.7. 7. Ku është tani edhe shtizën? Duke thënë ku shtizën përsëri? Nuk këtu nuk kam pa, nuk kam dëgjuar. Nuk e parë. Edhe që ka qenë rekord në Jok, ai në Greqi, profesion grekun. Kush ishte? Një nga Elbasani, nuk e më vjen. Është në Greqi tani. E po non. Në Shqipëri s'është fare. Jo, jo, jo. E po sa sportiv vetëm lui, një Luiza dhe një Shkodran që ka i kërcimit zgjati. Luiz, nuk e di se ka emrin. Vetëm për ata flasim. Për ato dy kur marrin pjesë në këto aktivitete ndërkombëtare. Si vrapusi. Për tu s'kam dju aktivitet tu. Vetëm kur bëhet i krosi kombëtar që vrapojnë nga gjithë bota. Ata është kot, ata bëjnë sigur. E, vrapojnë. Nëse disa gjenë kohë ata. Vrapojnë. Po, e ka një program, program bashkije, e bën atë program, mirë bën që e bën. Jo, mirë, okej, po nuk është të nga sfona jo, më shumë të nga sfona. Jo, nuk është nga sfona, po, ne kemi pa, kishim kupën e Republikës, kishim kupën e Herojve të Shkodrës, kishim kupën e Majt, kishim kampionatin kombëtar. Çdo festave ne kishim një përballëshim me gara kombëtare një 3-4 herë në vit. Tashi nuk di. Ndërkohë, edhe edukata sportive, tani për shembull edukata është që shkon në palestër, bëj palestër, po më shumë është ajo që të mëshojnë, të dukem. Tashi një gjë si. Ato në palestër kemi tonifiku trupin, po. Merren vesh, vetë të jenë aktiv. Sa mund, vajtë aktyre në palestër, shkën brezeri. Musha ime së para shkën në palestër, sepse s'kanë shku kur. Po aktiviteti i mirëqen sportiv nuk është. Kanë fillu, kanë hapë klasat sportive prapë, se unë vyllu njerë. U hapën klasat sportive, nuk e di qa dege janë hapur, sepse ka pas specialitete, voleiboli, futboli, basketboli, atletika. Këto ishën gjitha në shkolla? Ka qenë gjitha në shkolla. Në pagu lek tani që vajza ime të bëj basketbol? Jo, të ashtë që paguan lek, sepse shkojnë për ekipe. Si më ledhin për shumë delin dalon, si mësuse, dhe më ledhin grupë në zënës, marrë lek të prindrëve dhe i servis. Po ti mësojt pak të? E, po normal, ato edhe mësojnë. E, mirë do që se ka përshtype që dali vetë fotografi. Basketbol është goca. Basketbol. Më pëlqen sporti basketbol, është një sport kolektiv, është brenda në palestër, nuk ka të përplasit që mund të ketë në që mos djemë të ke futboli që kanë kërësitje e kampës e kërësitje e kampës. Sa më djemë të kam pas futbol dhe nuk kam qenë dhe akur se futëshim e futbolin. E lëret me dorë janë shumë të mira. Do me thënë, i thua fëmive, merën me sport. Merën me sport, po. Leqë ato nuk më pysin mua, janë fut me sportin. Atë voglin e futa që në moshën 10 vjetë, sepse dojë që tishtë aktiv më skriti rrugëve. Se edhe mëson të shumë, ka qenë kësëm i ferashëri, në zënës ekselent. Maroj fakultetin nuk deshi i ekonomikun, thote fisiltur se do të me vazhdu sportin, se ekonomiku së mereshe me do të vazhdu sportin. Pesën e marë, thoshe, po në zënës, student e kësërën nuk dalë. Po leri, thashë, në polë kash, jo mami, ishe fut në gjakë, edhe vazhdojnë dhe të shë që është një tali, vazhdojnë me ekipin e ati komunës ku është. Edhe është mëj mirë ekipin. Bravo. Tu si të thrasin shkurt, apo shkurt gjatë drane? Munë në dokumenta, kur bëra të dalin pension, më kërkun një libres, një certifikat libre themeltar, dhe më këshem bëva dane. Shë? Edhe thashën, unë se kam pas dane, se dane ka qenë një fatorinë në rëshën dhe se kam pas shumë qefun. Dhe ishen qikësi. Edhe thashën, vejmin, thashën, po kide mashta, dane po drane? Drane, thashën, po të pagush 2.000 lek, por 2.000 lek thashën bënë e Diana. Diana? Po, sepse, fëmijët e kishin shumë problemi me drane, se e është një dhe emër ofendus. Edhe në dokumente më kam Diana. Po kush është emër ofendus? Drane. Pse? Po si e thonë, këto në tjera në Gorvinë, shumë thonë, si e bo si drane. Talës ishte. Shumë duke shumë. Të duke i ty. Po nana thotë, unë këmbojim më të bukur ty, për në mirë ditë. Marije, drane, edhe një emër tjetër, Barda, ka qenë një emërat më të bukur. Po ti e bërë Diana. Unë e bërë Diana. Tani unë të kam vënë titra drane, si ta bëjmë? Drane a shumë jofin mu. Shumë të le? Lera shumë bërë gjithë mirë dita, gjithë Shqipëria. Ose ti apë 2.000 lekë, ne asë të androni. E pa 2.000 lekë. Atere, Diana sot, kër e shikon drane në atje, qa me ndonë, qa do të thotë asë e vajzës? Unë e kam u kërnizë në guzhinë, kështë vjeta shove, më thotë mu nipi. O nëna, po këshu ki qenë ti Mishel për jashtë? Po thashë, dhe ne kemi qenë Mishel për jashtë, pëse vetëm jetëm dali Mishel për jashtë. Ta shi, ato, jo se unë në 93 djeme i kam shumë të mira.
Se cilë më të mirë se tjetër. Po, nipi thot këshu rjeti po, në këshu thot ti, këshu, ti je vjetër, nga që me ndonë që me vjetër. Dhe që të vjetër. Ti je vjetër, këshu me këshu, po thash këm qëndon e re njërë, thash si qënë në mami jo të re, këm qëndon e re, të re dhjetër. Këshu që kësaj vajzës nuk është e i flet njërë në kaqko, ti i flet për ditë se ke nguzhin. Jo, po. Kësa vajzë e flet për ditë e për shëndetë, zëmë gjesë e kam përbal, kur dalë hynë guzhin e kam përbal kornizën. Që e thua, ja ke dalë vajzë e vogër? Njërë më njësë, i thema e dashur, se ke qenë shumë e mirë, po që do si ke rënë, ka rënë në to. Jo, s'ke rënë fare, tani du të vëzhë dhe një foto të ndën tani dhe të thua sa e mirë ja akoma. A ja, di gjatë është, unë nga në shëndetësërë nuk kam qenë dhe është mirë për rëdina. Me thënë atë që është, pa më rëjësit se të është, ti e ke pare së të shprejnë më ullë revizioniste? E bukur nga jashtë, kalë për kalë. Mollë revizioniste? Ka që një shpreja të kërë gëmë brezit tonë. Do me thënë ti që ke modë revizioniste? Ja, fërsisht. E dashur dranë e cara, më dhe shumë gëzim që të mora. Dhe Alket, lutë e mos aro, pëto e zonjen që të shosh që ta vajza bën histori dikur, historin që ti e vazhdo nësot. Unë të përgëzoj ty dhe bashkëshortin tuj, zotin e bide i shpreha dhe me mesaj zëtin Aldi, Ardi, Dritan Hilin, më falë, të më fali, e përshëndes me gjithë shpirt, sepse unë e shumë në studi televizive edhe është një gazetari hapur dhe shumë me ndimin se në Aldi. Dhe këta i kam shpreha dhe një mesaj që kam dërgun për mjetë Facebookut. Kam respekt të veçant edhe juve si dhe gazetare, je shumë e drit për drejtë, edhe këti unë më mduke sikur për më përsritat një vajze të kohës time, që i di të gjitha shtigjet, të gjitha hapat, po këj brez nuk para di këtë hapat, këj brez që e nga zetarjet e shi, jo të gjithë, i din hapat e jetës, sepse njëri lindë fëmi dhe rritet, po dhe sa ti dhe ka një kohë për të rritur, nuk bëtë direkt i madhë, ne kërkën që nga fëmi të bëtë direkt i madhë. Direkti math, direkti pasur, direkti famshëm. Dhe nuk e din që ti diçka që bën është pun. Dhe pastaj po e pati kush punën tënde mirë, po dhe po se pati nuk e bën për ata. Po, unë i di hapat sepse unë përkas kam qenë fëmijë shumë kurioz në kohën tuaj dhe dëgjoja dhe lexoja çdo gjë. Për shembull, prandaj edhe kam kuriozitet edhe dua të ai formimi juaj është edhe i hershëm, formimi juaj është i hershëm edhe i kohës. Faleminderit shumë faleminderit. Kjo emision erdhi sepse im shoq e pa atë fotografi, e tregoi edhe ndaj jemi këtu. E përdizoj. Faleminderit shumë të ndjes që ju mora në ditën më të nxehtë vitit. S'kishte ditë më të nxehtë. S'ka gjallë se un prap me freskë do ikim makinë. Si i futem freskë në shtëpi. Deri në shtëpi. Faleminderit të freskë, me freskë të freskë. Faleminderit shumë zonja Sara, kënaqësi. Faleminderit, shumë faleminderit. Tash jam sekseni ta dish. Si? Jam sekseni. Si mbi emri Sekseni. Ah, mbi emri Sekseni. Okay, në rregull. Dokumenta kështu e kam. Ah, okay. Ne ju gjithsesi shuajtëm... un kam pagabim që e kam ndryshuar, se un famën me Cara kam pas. Po. Ja, un se po, kam ndryshuar kur. Nuk dish ajo kohë se do të bi, do të njohin njerëz. Thash, ka që ishe puna e Amerika. Mora burrin dhe hajt. Jo. Jo, jo. Në gjithsesi, jo, nuk maron. Jeta shumë e gjatë dhe shumë e bukur. Pra ai atë që dita jetoj. Du të dishtë a jetër shjetën, nuk du t'jesh kur pesimiste për jetën. Gjithmonë jetës si apësh vetës tatër që apësh të njëgjë. Edhe e mbyllin, po edhe vazhdoj unë duat të flasht, të tregoj një gjë, sepse ne mendojmë erbasere që mbaroj jetë, a 5-10, o, i ku tani ka vajzat e reja, 6-10, o, mbaroj, 7-10, s'ka ma, shqy të tregoj unë një moment, një zonjë këtu, kjo është Iva Dzaniki, nuk e dia duket. Iva Dzaniki, 83 vjeqe, po këndon live në Vlorë. Nuk e vëdot muzikën, se kam prikë se më kap YouTube-i dhe më kryon probleme, po kjo zonja këtu është 83 vjeqe. Bravo. Po këndon live, bën humor, bën batuta, është seksi... Zduket fare për 83 vjeqe. E po është. Mashallah. Ja, kjo është jeta. Ti the 72, the ti e usa e reje. Ja të se treshit, të knasë shpirtin. Sëpse jeta vazhdonë. Jeta vazhdonë. Dhe kur je mrekullueshme njërë, je mrekullueshme gjithë. Unë jam dakord që jetën si zdo statë të saj jetoje. Si të vi jetoje. Mos me ndo se, o bo, që bo për mua, jo. Unë nuk shta që përbalova heqin e të morit,
Nuk se përballo dhe me optimizmin tim, 50 me 50 e kisha, nuk ishe se o bëbu që për me mua. Si të vi jeta, jeta, zoti me falit jetën, zoti dhe me marrë, sa merë mjeku, as me falë mjeku. Mjeku është një punojës, të të merë në më copërë, bë punë dhe vetë dhe ikën, ndërsa zoti më shikon gjithmonë një në nënvërtimin ati. Edhe ai më ka falë jetën. Në familje ke bërë katolika me shleman fëmijët? Jo, jo, me shleman. Me shleman? O, dhe vile majnë Ramazan. Bajë Ramazan. Dhe sa ti respekton traditat të tua. Unë i bëj të dyja. Të dyja. I respektoj të dy fet. Bravo. Kjo është më mirë. I drejtori i Zotit në të gjitha gjuhët. Po, po, në gjitha gjuhët i drejtojmë, po, po. Xhami s'kam shkuar as në kishë as njëherë, drejtojmë Zotit drejt për drejt, shkoj kisha Lancit. Ti të gjitha nuk bëj kështu. Po luta atëherë kur rrodha me parashut apo? Fare. Fare. Atëherë ishim ateistë, atëherë ishe prish fet. 68, 67 në prishin kishe xhami e fesë shqiptare, ishe shqiptarie, s'kishte fe. Mirë ishte që feja shqiptare ishte shqiptaria. Jo, nuk e di, po ne nuk si pas një të keqe. Dashin, ju se në Shqipëri përkundërzi, po bashkëtojnë dy fet, edhe shumë fet. Po vende botë bëhet luftë shumë për me sfeve. Pa, për fat ne jemi një vend që s'kemi luftëtare dhe her pas here kur mendoj për njerëzit që nuk e duan vendin, që mendojnë që kush në vend i varfër i keq, dhe them që parfitoti është pa vend, pa dhe pa tokë. Parfitot t'i është në mes të luftra fetare. Edhe prandaj ja vlen ta duhet të shikojmë shumë. Guri, nuk është shpreguira në vend vetë. Po mos t'i mine, kush dhe bëj vendin? Se këtë vend nuk bëhet, me këtë bëhet, po së t'i kemi gjithë ne. Ne, mirë në brezion, po të rritë. Kush dhe bëj vendin? Një qënë ta ka dëgjuar fjallën? Vese që po. Vese që po. Faleminderit, dashur, faleminderit. Shumë faleminderit që ndam bashkë këtë emision. Mos harro, subscribe Rudina Xhunga, drejtare televizion, edhe bashkohu me ne. Tregoj historinë tënde. Sa më shumë të ndajmë historinë, aq më mirë. Nuk bëhet më mirë jeta, po bëhet më interesante. Ne mësojmë historitë e njëri tjetrit dhe kuptojmë që çfarë kam bërë unë është e rëndësishme, sepse atë e ka bërë edhe dikush tjetër në përtej kufirit. Ndajmë historitë, ndajmë frymëzim ndër emocione. Këtë bëjmë ne në Shqip, këtë bëjmë ne në drejtare. Ndaj bashkohu.